Kjo është bëfaqja zyrtare e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe këtu ende figuron slogani Ramushi për president. Edhe në faqen zyrtare të Lidhjes Demokratike të Kosovës e atë të Lëvizjes Vetëvendosje mund të gjeni disa informacione për aktivitetet e liderëve të tyre, por jo edhe të kandidatëve për kryetar komunash. Faqet zyrtare të partive politike në shumicën e kohës janë jo aktive. Kur ka përfunduar afati për zyrtarizimin e kandidaturave për zgjedhjet komunale që do të bëhen në tetor, emrat e kandidatëve për kryetar dhe për asamble komunale të këtyre partive janë bërë publik vetëm në profilet zyrtare të partive në rrjetin social Facebook. Deri tash vetëm në faqen e Partisë Demokratike të Kosovës janë postuar lajmet e shkurtra të prezantimit të kandidatëve nga kryetari Memli Krasniqi. Gazetari Fitim Gashi thot se subjektet politike nuk kanë kulturë të mirë të komunikimit në raport me votuesit, siç ndodh me vendet e tjera të zhvilluara. Dije se në Kosovë profilet e partive politike janë të lidhura ngushtë me zhvillimin e grupeve të interesit. Zakonisht këto grupe janë aktive edhe në rrjetet sociale dhe lobojnë tek aktivistët dhe elektorati për të realizuar synimet e partive që përfaqësojnë e që është marrja pushtetit, këtë rast udhëheqja e komunave. Përpasoj edhe fluksi i lajmeve të rreme merr hapësirë zakonisht, gjë e cila është evidentuar edhe në proceset e kaluara zgjedhore. Kjo sigurisht se ndikon negativisht në orientimin dhe përcaktimin e votuesve se për këtë do të votojnë në zgjedhjet e 17 tetorit. Sipas Gashit, partitë vonohen edhe në paraqitjen e programit të tyre. Entuziazmi para fushatës shpesh herë bën që kandidatët të përqendrohen në atë se si të sulmohen më shumë kundërshtarët politik dhe kjo bën që diskutimi i programeve nga elektoratet të mbetet në rend të dytë. Pra, prezantimi i kandidaturave do duhet shoqëruar edhe me prezantimin e pikave kryesore programore nëse jo të detajuara me që ende zyrtarisht nuk kemi hyrë në fushatën para zgjedhore për zgjedhjet lokale. Ndërsa mentor Hoxha i shpjegon trendin e rrjeteve sociale dhe pse partitë zgjedhin ato më shumë në krahasje me faqet zyrtare. 2 nga 4 partit politike nuk janë fare aktive në website, njërë nga partit politike nuk ka faqet të cila paraqet aktivitetin e saj në rrjetin social Facebook, e ka të bazuar kryesisht aktivitetin e saj në rrjetin social Facebook në grupe. Duke pas parasysh se kemi të bëjmë zgjedhjet lokale, bardhë si kryesor në bazë të saj të shtilin ne shohim në rrjetet sociale, është tek kandidatët, dhe ne presim në të ardhmen e afërt të shohim një fushatë më të strukturuar nga niveli qendror. Publikimi listave të kandidatëve dhe informatave tjera rreth aktiviteteve zgjedhore do duhej të bëhej për informim të drejtë të publikut. Partitë politike në faqet e tyre zyrtare nuk publikojnë as raporte financiare ose të auditimit.